në fakt diskutimet vjojnë të jenë të shumta në lidhje me është një dukuri natyrore tërmeti që ndodhi në Turqi dhe në Siri, apo bazohet pikërisht tek teoritë konspirative. Unë dua të ndalem me zotin Dushi sepse ndoshta edhe me pastorin për të kuptuar pak a e beson atë që po thoshte Arianiti pak më parë që ka patur një paralajmërim për shkak se kafshët shpendët janë larguar nga zona, ka patur një reagim prej tyre. Nga ana tjetër edhe këto dukuri që janë drita në qiell, si shpjegohen dhe sa i besoni ju këto që na përmendet edhe Arianiti? Po tani, sa i përket reagimit kafshëve apo shpendëve, kjo nuk është një gjë që del sot si fakt. Kjo njifet. Që në kohët e lashta, me tërmetet e hershëm e tjera. Por, ka dhe raste që duke marë parasysh reagimin e kafshëve, ka pas dhe parashikim të themi në i farë mënyre, për shumë në Kinë, në Tian Shan, tërmeti të mëdhenj, një tërmet para ti që bëri, shkaktoj, mbi 100.000 viktima, le të themi, ka pas shansin që të parashikohet ai tërmet, për faktin se ka ndalë zvaranik në kushtet pa zakonta, dhe kjo bëri që njerëzit të alarmohen edhe të dalin nga banesat. Por, kjo njifet, nuk është se është një fakt i ri, apo dhe në tërmetet zakonshëm, dhe në tërmetin 79-ës, mendohet që ka pas... është një histori, në tërmetin 79-ës, tregohet që fshati i Dajçi i Bregut Bunës u rrafshu komplet. Ka qenë e diela e Pashkës, dhe në kohën e komunizmit që është të gjithë në aksion. Dhe kishin dalë të gjithë fshati, kishin të shunë në aksion që të mos festojë Pashka, dhe kishtë ngellë vetëm një plakë në shpi. Dhe ka leh qeni dhe ky doli jashtë se kush erdi dhe në momentin që ka dalë jashtë, ka rënë tërmeti, pra qeni e ndjen, mint e ndjen. Ne kemi pare dhe video edhe në Shqipëri të tërmeti 2019, dhe kam paralajmëruar, e kam parandjer mësë. U rrafshu gjithë fshati i Bregut Bunës, Dajçit Bregut Bunës, dhe nuk vdish asnjëri. Tani, ne në Insert patëm mundësinë që të shihnim pak edhe se si kanë ndryshuar dukurit apo fenomenet natyrore, sa i takon motit. Ka vende të cilat duket se janë preku nga dëbora edhe pse janë zona shumë të nxehta, nga ana tjetër duket se ka thatësira edhe në Europë, në zona të cilat është e pazakon. Si shpjegoni këto fenomene? Po kjo tani është botërisht e deklaruar që ka të bëjë me ndryshimet klimatike. Pra ne jemi në një periudhë që ndryshimet klimatike janë, le të themi, janë shumë evidente dhe është një shqetësim global dhe po merren, është ngritur domethënë gjithë komuniteti për të marrë masa, le të themi, për të ndërhyrë sa më shpejt në zbutjen e ndikimit të këtyre ndryshimeve klimatike. Këto janë dramatike në fakt. Por duhet të theksoj këtë që dukuritë gjeologjike, siç është tërmeti, janë të ndikueshme pak ose as pak nga ndryshime kaq të forta klimatike, sepse këto janë dukuritë cilat ndodhin në thellësi të tokës dhe janë të pavarura, le të themi, deri diku, sepse kur kemi thyre tektonike të cilat janë shprehur në sipërfaqe, dhe kemi rreshje të stërgjatura, për shembull, në një zonë caktuar tillë tektonike, atëherë do të kemi një lloj ndikimi për shkak të asaj që njihet si efekti ven, pra depërtimi i ujit, i cili ul fërkimin midis shtresave. Dhe kjo çon në lëvizje. Por normalisht ndikimi i këtyre dukurive, le të themi, klimatike nuk është signifikativ për aspektin e tërmeteve ose aspektin e dukurive ose rrezikut gjeologjik, siç janë tërmetet. Por kjo tashmë dihet, jemi në kushte të tilla që po hartohen politikat më njëherëshme drastike për të minimizuar efektin, por që është ajo që tha dhe pastori që deri diku, domethënë shkenca dhe feja bien dakord që është vetë njeriu. Vetë dora e njeriu që ndikon. Që me aktivitetin e vet ndikon negativisht. Pastor, besimtarët përballë teorive konspirative dhe këtyre dukurive të shpjeguara me baza shkencore, ku besojnë më së shumë? Ti si ju duket? Shiko, un jam një njeri i cili thash edhe gjatë kohës së publicitetit që patjetër njeriu është i shtyrë drejt teorive konspirative kur ti shikon se si, domethënë, gjeopolitika lëviz sot në botë. Por nëse ne kthehemi dhe lexojmë fjalën e Perëndis, ne duhet të heqim mendin nga këto teori konspirative. Unë besoj personalisht që në një masë kaq të madhe të një lëvizje tektonike dhe një tërmeti kaq të fuqishme, të paktën me aq sa unë di, unë besoj mund të bijem dakord, njeriu nuk ka mundësi
që ta fusë dorën kaq thellë për të bërë një, për të shkaktuar një tërmet të tillë. Kështu që nuk e besoj teorinë konspirative. Unë, siç thash në fillim, kjo është diçka e cila është për shkak se njeriu ka ndërtuar keq dhe është vendosur në vendin që nuk duhet vendosur dhe mirisht kemi kaq 50.000, mendoj do të jenë edhe më shumë sepse akoma nuk dihet. Tani këto dukuri shpeshherë nga besimtarët janë shpjeguar nëpër komente, të paktën që kanë patur mundësi të lexojë apo edhe shkrime të ndryshme që lidhen shpesh me fundin e botës, shenja të cilat lexohen edhe në Bibël. Po, unë besoj, po, është e vërtetë. Unë e shikoj si një shenjë, sepse është e pamundur gjithë këto gjëra që po ndodhin në këtë hapësirë, në këtë kohë, të mos mendosh që përderisa Bibla thotë do jetë fundi i botës, të mos mendosh për fundin e saj. Mirë po, unë e thashë edhe ma për para, unë nuk mund them janë e po vjen fundi i botës, sepse nuk e kam tagrin. Por Perëndia tregon që do ketë tërmetet fuqishme, do ketë përmbytje, do ketë luftra, do ketë livizje popujsh, dhe të gjitha këto do jenë livizje kombesh, do më thonë do jetë gjërat të tila të cilat do të qojnë, do të qojnë botën drejt fundit. Ajo që unë do thoja, për sa i përket kësaj gjë që ka ndodhur në Turqi, unë vetë shkollën e mesme e kam bërë shkollën e ndërtimit dhe unë do i bëja thirrje qeverisë shqiptare që të jetë më e vëmendshme ndaj ndërtimeve që bëhen në Shqipëri. Shqipëria është një vend tektonik. Ne kemi jetojmë në një fushë ku faktikisht është si një fushë minuar. Është e minuar dhe ne nuk e dimë çfarë do ndodhë. Në qovë se ne flasim që në 79-ën ka qenë në Shkodër, po bëna afërsisht 50 vjetë, në një farë mënyrët nga shkencërisht, po i vjen koha përsëri një livizje atje, dhe si po banë ndërtimet, ose në juglindit Shqipërisë. Pra, Shqipëria është ndërtuar jo mirë, dhe sidomos në 30 vitet e fundit, dhe unë mendoj shtetit duhet jetë shumë i vëmendshëm, se ka të bëjë me jetën e njerëzve. Para se të kalojmë zotin Dushi, ndoshta për ta lidhur pak me vendin ton, sepse edhe aty teoritë që e lidhin me serinë Turqinë janë të shumta, dua të pyes pak Arianitin se si e shen ndoshta të ndryshim klimatik, këto teori apo fenomene të cilat vijnë pikërisht për ndryshimin e motit. Unë kisha thashë të lidh me dy fusha në këtë rast. Së pari, para 14 shekujve është një thënje profetike e pejgamberit Muhamedit alayhiselam, i cili ditët e sotme i ka të parapara në saktësinë më të madhe të mundshme. Sepse para 14 shekujsh ai ka thënë kështu: para me zbekjen e Medinës do të shkëlqejnë Jerusalem. Dhe me shkëlqimin e Jerusalemit do të ndodhë lufta e madhe. Dhe me ndodhjen e luftës madhe do të shlirohet pastaj Konstantinopolja. Dhe pas shlirimit të Konstantinopolës do të del ose do të shfaqet Mesia i Rem apo Dejali që e njohin muslimanët. Apo ai është Mesia i besimit jahudi që do të del nga izraelitët. Këtu shlirimin e Konstantinopolës është duke ndodhur pasi që ky proces ka fillu tani, sepse unë insistoj që të ju ngrit vëmendjen për muajin mars, sepse muaji mars është edhe marveshja e parapame e njohur si marveshja e Lozanës, ku të gjitha grykderdhjet e Bosforit, të Gjibraltarit dhe të kanalit Suezit i takojnë mbretërisë angleze, dhe ajo është administratori tyne sot e asaj dite. Dhe 100 vjetori i kësaj marveshje po vije, dhe kjo marveshje du të merë fund. Por për të mos marur fund, qeveria e Turqis ka filluar një kanal të ri, ka pjesa evropiane të ndërtoj kanalin e Bosforit, kanalin e dytë, në rast se do të ketë trazina më të mëdha, ose telashe përsa i përket kanalit të Bosforit dhe qlirimit të Konstantinopolës, si që është përmendur ma herët. Për ndryshe, të qështjet e krizës klimatike apo gjendjes në nivel global, kjo nuk qëndronë, sepse teri para pak kohësh, neve në kanë mbushur me informacione se
po shkrien akullajat, po vdesin arind dhe po ngritet niveli i ujrave, i det. Derisa në sot Venedikun e kena, gondolat e Venedikun janë zhytun në balj. Dursit dëgjova që i paska i kur deti një 4-5 metra. Pra këto nuk janë efekte të hënës, si që njëhet në fushën e geografisë, por këto janë lëvizjet të cilat është dorë prapë, po insistoj që është dorë e njeriu. Dhe derisa në Shqipëri, ju nuk kini telashe me plakat tektonike apo me teori të ndryshme të tjera, ju e kini vetëm një problem. Shqipërinë e kini komplet në tunele nëntoksore të cilët janë shfrytzuar deri para pak kohësh, deri në vitin 2019 për trafikimin e qenjeve njerëzore dhe kontrabandimin e drogës. Me mas vitit 2019 e kini Edi Ramën i cili ju mundsoj shqiptarve të ikin për në Angli, dhe në Angli në vitin 2022 i kini mbi 2000 fëmijë të zhdukun refugjat. Dhe qeveria e Edi Ramës dhe ambasadori i juaj atje në Angli nuk e ngrit asnjë pyetje pesa asju si media. Ka pika të ndryshme që ka ngritur Arianiti, po e nis me këtë të fundit. A qëndron ajo që thot sipas jush? Si e shihni? Shiko, unë nuk bëhet debat me askën nëpërmjet Skype-it. Ajo që unë do them është që Shqipëria ka tunele, sepse e ndërtu në kohën e komunizmit, dhe ne e dim shumë mirë këtë, por Shqipëria nga ana shkencore të lutëm folë, sepse ju jeni, po Shqipëria... Da e dhe ju dhashtë fjallën me njërë në mënyrë që tjeni ju shtë të komentonë. Tektonik nuk ka lidhe me tunele. Tani, unë nuk duhet komentoj atë pjesën tjetër, për vese faktit, asë është vënd tektonik. Po. Këtë nuk e themi ne, si Shqiptar, apo shkenca lokale, le të themi, që bëjmë ne këtu. Apo dhe fqinjët tanë. Kjo është e njohur botërisht, ka studimet, ka ershme, duke filluar që nga 1900 e këtej, kanë ardhe studius, të cilët janë marë realisht me, jo vetëm me gjeologjinë dhe tektonikën, por kanë filluar dhe të merën dhe me fenomenje tërmetit, dhe të themi, që nga tërmeti i Shkodrës i 1905, e këshu me radhë, dhe tashmë është e faktuar, bazuar dhe në studime, le të themi, arkeo-sizmologjike, ose ato që bazohen mbi rënojat e vjetra antike, ku gjurmët e tërmeteve historikë janë të shkruajtura mirë dhe të analizuara me metoda nga më të shumëllojta, është arritur në konkluzionin që natyrisht, jo vetëm që është rajon tektonik dhe ne jemi pjesë e një brezi alpin të tërë, që njifet si brezi alpin mezetar, që fillon që me Alpet e Europës dhe mbaron me Tauritët, dhe natyrisht kjo origjenezë ose ngritje, malformim, le të themi, ka arsë rezultat dhe i geodinamikës plakave në rajon e Mesdheut dhe kontaktit tyre tektonik, të cilat kanë një larmishmëri të jashtëzakonshme, sepse në pjesën dalmaciane dhe në pjesën e bregdetit shqiptar, po e quajmë Albanidet, siç njihet në termin tektonik apo gjeologjik, që është pjesë kjo e vargmalit Helenid edhe mëtej në Tauride, këtu kontakti është një kontakt i goditjes balë për balë të dy plakave. Dhe përëndaj, ne nuk kemi një aktivitet kaj të lartë tektonik, si që është në zonat tjera, ku njëra plak i nënfute tjetërës, si që ndodhë në harkën e Gjeut, në pjesën e Kretës, në pjesën e Qipros, apo dhe në këtë zonë ku është aktive dhe sot. Kështu që çdo rajon tektonik në Mesdhe ka natyrshmërinë e vetë dhe ka shprehjen e vetë. Natyrisht të gjitha këto plaka duke qenë afër njëra tjetërës, këto ndikojnë dhe iniciojnë ose trigjerojnë distancë, le të themi, për shkak të transferimit të energjisë dhe tërmete. Kështu që mund të jenë dhe shkaktarët njëra tjetërës në një farë mënyre, por në një kohë të dhënë, të caktuar. Por që natyrisht ne nuk e dim, se nuk e parashikojmë do tërmetin, duke qenë se është një dukuri kaq komplekse. Po të ishte kaq thjesht. Një pyetje e fundit ndoshta edhe e përmbledhur, duke qenë se frika më e madhe që kemi, qoftë kur flasim për teori konspirative apo edhe të dhëna shkencore, është sa të prekur jemi ne, sa të rrezikuar jemi ne dhe çfarë duhet bëjmë për të qenë të mbrojtur, ndoshta nisur edhe nga ajo që tha pastori pak më parë që ndërtimet janë ato që kanë bazën e gjithçkaje.
Ne duhet të fillojmë nga ajo që tha pastori, domethënë që duhet të fillojmë nga vetvetja, nga ndërtimet. Pra ndërgjegja njerëzore është ajo që na mbron, le të themi, duke filluar ta vëmë në jetë atë që ne njohim ose atë që ne na është dhënë dhunti ta njohim përmjet shkencës dhe ta materializojmë pastaj në inxhinieri më të sigurt që ne vërtet jemi të sigurt për veten dhe për fëmijët tanë, për brezat që vijnë. Natyrisht ndryshime klimatike do ketë dhe kjo është ndërveprimi i njerëzve me natyrë. Diku pritet një pyll që ka dhuruar natyra dhe kjo është një minus për ne, apo thahet një lum nëpërmjet shfrytëzimit të inerteve në mënyrë të parregullt, apo ka rrëshqitje për shkak të dhe transformimit të reliefit për shkak të pyjeve që mungojnë e kështu me radhë ose këto urbanizimet, betonizimet, le të themi, jo urbanizimet, sepse nuk ka urbanizim të rregullt ku ne nuk kemi ambiente të gjelbërta etj. Këto sjellin efekte të padëshiruara e kështu me radhë. Pra të gjitha këto kanë të bëjnë me ndërgjegjen. Për sa i përket ndërtimit, dihet që territori i Shqipërisë është i studiuar dhe ka i ka të qarta, le të themi, zonat ku aktiviteti sismik është i pranishëm dhe sa do jetë potenciali i pritshëm në të ardhmen. Ne nuk dimë se kur mund bjerë tërmeti, por ne dimë se sa deri ku mund shkojë niveli i pritshëm i energjisë në një zonë caktuar. Dhe kjo pasi përkthehet në impakt inxhinierik. Në rast se ne do t'i zbatojmë siç duhet rregullat inxhinierike, sidomos implementimin e kodeve të reja, siç janë këto kodet që thuhen rëndom eurokodet, por që në fakt duhet ishin futur në fuqi shumë kohë më përpara, sepse ne tashmë ndërtojmë në mënyrë moderne, i kemi lënë mbas ato strukturat e vjetra, por natyrisht dhe ato strukturat e vjetra duhen rivlerësuar. Pra shteti duhet marrë masa që këto stokun e këtyre banesave ta shohë me një sy inxhinierik të përcaktoj zonat e riskut, masat që duhen marrë kështu me radhë. Pra është paralel. Kjo fazë është bërë pas vitit 2019 që patëm edhe. Që ne të shpresojmë dhe besoj se duhet të ketë nisë dhe duhet të jetë bërë diçka në këtë aspekt për shkak se dhe ne si institucion, të pak institucion që unë përfaqësoj, shohim që ka disa vendime të Këshillit të Ministrave, të cilat rekomandojnë këtë gjë. Kështu që shpresojmë që to të kemi filluar të implementohen. Unë ju falenderoj shumë, zoti Durrësi, që ju kisha në vizionin e pasdites. Pastor, gjithashtu ishte kënaqësi t'ju kisha. Përshëndes edhe Arianitin që e kisha në Skype, ishte kënaqësi. Kisha edhe një porosi tutem. Po, shkurtimisht sepse jemi në limitin e kohës, Arianit, po. E patën trazirat në veri të Kosovës dhe na u shfaq një vërshim i madh në Kosovë. Gjysma e Kosovës u përmbyt. Tani e kemi shiun me bal dhe zoti Kurti dhe zoti Vučić gjendën në Bruksel. Në rast të mos nënshkrimit të marrëveshjes, Kosovë-Serbi do të kemi termete. Por derisa juve po ju lënë një porosi të çmueshme, pyeteni kryeministin tuaj si është puna e aty në fëmijëve, ku gjenden ata? Kjo është në fakt çështje dhe përgjigje që do donte shumë kohë të diskutojë dhe ne në fakt ndoshta do ta trajtojmë në një tjetër hapësirë. Unë falenderoj shumë Arianit sepse siç e thash, e gjithë kjo është një teori e madhe që ka pro dhe kundër. Unë falenderoj edhe njerëzit që kisha në vizionin e pasdites. Sigurisht janë tema që gjithmonë han diskutim. Ne do shkojmë në këtë moment në publicitet dhe rikthehemi pas pak.